statusi më i lartë që mund të marrë njeriu në botë, ose që i jepet më mirë themi njeriu në botë, është statusi i profetëve, i pejgamberëve. Sado që të përpiqet njeriu nuk e mbrin dot atë status, sepse është tjetër kush që i jep atë status. Por nëse do të ndaleshim pak në misionin e profetëve, do gjenim dy misione shumë të rëndësishme. I pari është marrja e shpalljes dhe transmetimi i saj, ajo që quhet teblig. E dyta është aplikimi i kësaj shpallje në jetën e përditshme. Ndërsa tek e para njerëzit nuk kanë shans me dëshirat e tyre, edhe sikur ti kanë dëshirat e tyre të jenë, sepse thash këtë është tjetër kush që e zgjedh Zoti me urtësinë e tij. Tek pjesa e dytë është mirë të ndalemi pak tek aspekti i aplikimit, zbritjes dhe jetësimit të shpalljes në jetë. Shpalljen do ta shikojmë që ajo është për njeriu, flet për njeriu dhe zgjidh hallet e njeriu, si në këtë botë edhe në botën tjetër. Kjo është arsyeja që do gjejmë profetë të cilët kanë luftuar kundra padrejtësive, qoftë dhe fizikisht kanë luftuar kundra padrejtësive. Do gjejmë profetë që janë marrë me problemet ekonomike, siç është rasti i Jusufit alayhis salam, të cilin Zoti nga fillimi deri në fund ja shpjegoi historinë në një sure pa e shkputur. Do gjejmë profetë të cilët ballafaqohen me problematika, me devijime të karakterit moral dhe përpiqet shumë për të larguar popullin e tij nga i degradim moral. Do gjejmë profetë tjerë që janë marrë me çështjet e peshorës, sepse peshorja është simbolika e drejtësisë. E do gjejmë më në fund profetin Muhammed alayhis salam, i cili nga fillimi deri në fund nuk është thjesht një profet që ka lidhje thjesht me qiellin, por është një profet që, nëse mund ta shpreh, qiellin do ta zbresë në tokë, apo tokën do ta çojë që të afrohet drejt qiellit.